Jemi zhvendosur në një paralagje pra të komunës fushosovës të në Bresja, ku banori i cili na kaftuar për të raportuar për çështjen e tyre, siç edhe ju e përmendët, kemi qenë para dy viteve për të raportuar për këtë rast, por për shkak të mosgjidhjes së problemit, ende ai problem është trashëguar edhe pas dy viteve dhe banorët po ballafaqohen përsëri me çështjen e njëjtë, ku ujrat e zeza po depërtojnë në podrumet e tyre. Unë isha pak më herët për ta parë gjendjen se si është, për fillimisht do ta zhvillojmë një intervist edhe me banorin i cili na kaftuar dhe më pas do shkojmë edhe do ta verifikojmë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë zotri Muarimi, a më duhet na tregu pak më gjithsesi për problemin cilën e keni? Po, po kemi problem, është kjo që disa vite me kanalizimin që po na kthehet në për podrumet e banesave. Si duket, është levija, linja kryesore që po bllokohet, megjithëse këtu banorët vet kanë intervenuar ka herë me participim të vetin për lirimin e tyne. Mirë po kove të fundit tash po blokohet shumë shpejt edhe nuk po dim na zgjidhje. Nuk po kem zgjidhje për këto. Ju e patë ma parë që është gjendja e podrumëve, i kem do sene që i mojnë në përpodrumë, asë unë po i mazi që është katastrofë. Ta shkuha virës edhe po kundërmanë edhe non stop për jetë. Mirë po, mas dy dite që bëhet lirimi i kësaj linjës kanalizimit, prap dikun blokohet që ato na nuk e dim ku po blokohet. Andaj dishe me pyta, kini arrit ta kuptoni se për çka po vjen blokimi? Jo, me siguri, unë po mendoj tash si qytetari i thjeshtë këtu, mos është ngarkesa e vija e vjetër e kanalizimit, ngarkesa me banesa, po për ndryshe nuk e di pse blokohet. Nuk e di, nuk kam një ori për ata. Mirë po neve po na bën shumë dëm se kret ujrat e zeza po na kthehen në padrom. Që sa kohë po ballafaqoni me këtë problem? Po ky problem është që 3-4 vite ndoshta edhe më shumë me këtë ndërtesën këtu. Mirë po tash ka filluar edhe me këtë ndërtesën tonë këtu, ku bana jonë këtë hymjen këtu. Këtu ka filluar, megjithëse na nuk kemi pas shumë probleme. Edhe banesa përballë jush ka të njëjtin problem. Ka pas problem shumë më herët. Po tash, kur ka intervenu komuna me disa kanale dhe me disa rjeta mrapa, tash ka fillu edhe këtu me na ulajmru ujrat e zeza në banesën tonë, këtë hymjen ku jam unë. Për momentin. Tek banesa përballë është gjetë arsyeja prej çka po vjen? Jo, nuk e di unë spaku, nuk e di, megjithëse këtu kojshit kanë qenë, janë anku, mirë po zgjidhje s'kanë pas kur. Unë personalisht nuk kam qenë, mirë po njerëzit kanë qenë, një arsye ma kanë dhënë kojshit që halen nuk ka tender për mirëmbajtjen e kanalizimeve, që shkon ajo puna unë. Pra kjo është përgjigje prej anës komunave. Po, prej anës komunave, po që kam informatën prej disa kojshive, komshive. E, nuk ka kurva një intervenimi, prap, kanalizimi, po na kthehet me dy vjetrën në për podrume. Dhe ju podrume deri tani i keni shfrytzu, dhe ka e gjësendet ju ja po? Po, i kem sendet personale, a jo të mira, po si podrum shfrytzu, taj, mirë po i kem aty. Po, me hi është shumë problem, është kundërmim, është ujrat zeza, thjesht, s'po di ma shumë shka me thonë. Ok, faleminderit Muare. E lus kamermanin që zbashku që të shkojmë deri tek pjesa ku po e përshkruan edhe banori. Po, po shkojmë bash derisa kamermani të bëhet gati, po na tregon Muare se a kundërmon, a vje era deri tek pjesa ku ju jetoni. Po, po kundërmon edhe i vjen era shumë, tash e shihni me kamermanin e ju, edhe që është me kiqe që po në lajmruhën dhe insektet zeza. Mirë, dhe insektet zeza po në lajmruhën, dhe buba që është më ju thonë, po në lajmruhën dhe këtë tërtin, katin e pesë në banesë. Po, me shpresin që...